Ndaj gjendjes së rënduar të shqiptarëve në Luginën e Preshevës kanë reaguar deputetët shqiptar të kësaj zone në parlamentin e Serbisë. Ata vlerësojnë se qeveria serbe qëllimisht po i bishtnon në obligime që i ka marrë për zgjidhjen e kërkesave të shqiptarëve në Luginë, duke vazhduar logjikën e vjetër e cila po diskriminon shqiptarët e kësaj zone. Deputeti Shaib Kamberi ka thënë se qeveria serbe ka aprovuar të ashtuquajturin plan shtatpikësh për realizimin e kërkesave të shqiptarëve që në vitin 2013, por nga ky plan nuk është zgjidhur pothuajse asnjë kërkesë. Kërkesat fundamentale, ato për integrimin e shqiptarëve, për rikthimin e gjykatës, për të drejtat në arsim, për të drejtën e përdorimit simbolit kombëtar, po anashkalohen dhe po heshten në mënyrë të vazhdueshme, pra po pishnohen obligimet që zyrtarisht Serbia i ka marrë ndaj nesh. Ndërkohë deputeti Alimi, ndaj të cilit ditë më parë prokuroria serbe ka ngritur akt akuzë si person përgjegjës i Partisë për Veprim Demokratik, përgjeja poshtrimin e flamurit dhe stemës serbe, me rastin e vendosjes së flamurit kombëtar shqiptar në zyrat e PVD-s në Bojanoc më 28 nëntor të vitit të kaluar, ka thënë se qeveria serbe po ndjek logjikën e Miloševićit. Tan kon vazhdon logjika e kohës Miloševićit. Dhe po shifet se këto janë gjëra të qarta, por nuk ka gatishmëri politike në Serbi për të zgjidhur problemet në mënyrë demokratik. Dhe nuk kemi përkraje të faktorit ndërkombëtar që ne të drejta legjitime, kolektive, ti realizojmë në të njëjtin nivel sikur që po i realizojnë serbët në Kosovë. Shkelja vazhdueshme të drejtave të shqiptarëve në Luginë, mos përfillja kërkesave për zgjidhjen e tyre, po ndikon që ky rajon në mënyrë të heshtur të zbrazet nga shqiptarët.